O Allahu ynë, ne të lavdërojmë dhe të falënderojmë. Kërkojmë nga ti falje dhe udhëzim. Çdo mirësi që na vjen është prej teje, qoftë ajo e vogël apo e madhe. Ti je ai që meriton lavdërimin. Ti je ai që meriton adhurimin. Vetëm ty të adhurojmë, për ty falemi dhe vetëm ty të përulemi. Drejt teje nxitojmë dhe shpejtojmë, shpresojmë rahmetin tënd, ndërsa kemi frikë dënimin tënd. Vërtet dënimi yt do t'i kapë ata që nuk besuan. Të falënderojmë që na bëre besimtarë. Të falënderojmë që na dërgove Kur'an. Të falënderojmë se na ke dhënë familje, pasuri dhe shëndet. Riskun na e shtove. Sigurinë e përhape, armikun e nënçmove, shëndetin na mundësove dhe çdo gjë që kërkuam ti na dhurove. Ty të takon lavdërimi derisa të jesh i kënaqur me ne. Ty të takon lavdërimi atëherë kur të kënaqesh me ne. Ty të takon falënderimi edhe pasi të jesh i kënaqur me ne. Ne nuk mund të themi fjalë më të mira për ty sesa ti ke thënë për veten. O Zot, ty të takon lavdërimi për çdo gjë që cakton. Ty të takon falënderimi për çdo gjë që na jep. Kërkojmë falje o Allah nga të gjitha mëkatet dhe gabimet dhe ty të drejtohemi me teube. Nuk kemi ku të kthehemi dhe nuk mund të shpëtojmë prej teje, përveçse te ti. Të lusim me mëshirën tënde o Allah, na mëshiro. O Allah, na jep devotshmëri që të kemi një pengesë mes neve dhe mëkateve. O Allah, na bën muslimanë të mirë, që ta fitojmë xhennetin. O Allah, Na e shto bindjen dhe besimin që ta kemi më lehtë t'i përballojmë fatkeqësitë e dynjasë. O Zot, na e mundëso të kënaqen sytë tanë, veshët tanë dhe trupi jonë gjatë gjithë jetës tonë. Mundësoje këtë edhe për fëmijët tanë. Pakënaqësia jonë le të jetë vetëm ndaj atyre që na kanë bërë zullum. Na ndihmo o Zot kundër atyre që nuk na duan të mirën. O Allah, mos lejo që fatkeqësia jonë të jetë në fe, as dynjaja qëllim më i lartë për ne. Mos lejo që dija të jetë mjet për të arrit dynjanë. O Allah, mos e bën xhehenemin përfundimin tonë për ne, vendbanim le të jetë xhenneti. O Allah!